Unë për shembull edhe sot thash atë që ndjeva dhe thash vlerësim, pra ti ke ardhur për të ruajtur dinjitetin tënd dhe po e bën. Po a tha, ajo nuk dëgjon fare ç'i the. Fare. Tha, në anën tim ke thënë, tha që I'm proud of you. E pashu që, këtë po them pra tash, këtë po them tani. Këtë po them. Unë prap nuk të hedh poshtë. Dhe ti thu 100 gjëra, më fut dhe Rozi, nuk ka ndikuar Rozi fare. Unë nuk jam, Zero pra, po nuk them. jam kalama unë fare. Madje i kam lënë punë vet, që mos, se s'jam unë nga ato të degeneruara, kupton, apo që të ha një kafshat më shumë dhe të futem aty dhe të zihem ato, të them ti e legene, ti kështu, ti kështu. Jo, e kam parë që niveli i mllefit që kanë me njëra tjetrën është i frikshëm. Dhe ato i përmendën dhe familjarët njëra tjetrës, familjen e përmendën. S'ka problem, o Jozi, le të bëjnë lajm, nuk Lal. më prish punë mua. Po Lal, unë nuk kam në familjen plan e ka të fut bëj. vetë, ajo ka thonë Prit. familjes time që i kam shkaktu. Nuk po më kupton, po të them që niveli i agresivitetit që kanë, kupton, nuk është një gjë që më përket mua. Ato le ta bëjnë lajmin. E di, unë Mua Lal e kam nuk më vlerësu prish qëndrimin punë. ta në Lal. Mua s'më Unë e prish di se punë. kush ka vlerë për ty. Ha pra, E vlerësoj për sytë e ballit e vlerësoj faleminderit shumë. shumë. Nuk më prish punë, unë të futem tani aty dhe të them jo ti ke drejt, jo ti ke gabim. Kush Jo, je ti? mori. Ti si e kërkush? Fare, edhe mos e Leri se bëj, kanë bravo. punën e vet, ato kanë inatin e vet, kanë diskutimin e vet. Kokat thefshin. Prandaj i thash nuk të kam përdorur ty asgjë dhe Rozi. Unë s'ka lidhje Rozi në këtë mes fare, zero. Edhe një gjë që nuk më pëlqen është që është kjo fjalia e tipit do të kapësh një situatë. Jo zemra. Dhe sot, ti dhe Aldo keni bërë një zgjedhje të frikshme. Jo, Lal. Prit, ta them unë Jo, pse. nuk Prit, prit, ta them unë pse. Ajo, kështu mendoj unë, që është gabim. Ajo ka thënë gjithmonë, unë jam këtu. Kush, Gjeti, kjo? Po, Kjo prit, gropa, prit, po, më kjo. prit, pra, kjo është loja, a është kjo loja. Unë jam këtu, unë jam këtu, Gjesti është këtu, vjen Rozana, pastaj Leja. Prit. Ta edhe ti ja jep në pjatë, i thu, shumë bukur, a ke thënë që pas teje vjen Gjesti, po. Shko me Gjesti. Gjesti dilte finalisti parë, kjo rritet si peshku pa ujë dhe i binte domosdoshmërisht rendimenti i saj, se të thoshte ku që e kam unë, si e kam këtu, si e kam askund. Pra kjo është ajo që unë e shoh si lojë. Ju i dhatë Rozanën një gjë që janë aty aty, edhe pse mendoj që Rozi e kalon, janë aty aty. Janë aty aty. Tani të them diçka. Ky.